G-20 premton miliarda dollarë për Afganistanin për të shmangur katastrofën. Vendet më të industrializuar në botë anëtare të grupimit G-20 kanë premtuar miliarda dollarë ndihmë për të parandaluar një katastrofë humanitare në Afganistan pasi një takimi urgjent të martën. Temperaturat po bien dhe dimi po afrohet me shpejtësi. Agjencitë e ndihmave thonë se miliona njerëz kanë nevojë për ndihmë urgjente. Salem Al-Janabi me organizatën UNICEF në Afganistan thotë se pritet që rreth 3 milion fëmijë të vuajnë nga uria skajme, 1 milion për tyre do të luftojnë për jetë avdekje, 1 milion për tyre do të kenë nevoj për trajtime se rezultati mungesave të thella ushqimore. Kombet e bashkuara thonë se Afganistanit i duen miliarda dollarë për shpërtuar ekonomin për të shmangur katastrofën. Vendet e G20-s mbati një takim urgjent virtual për të diskutuar mbi krizën. Kryeministri italian Mario Draghi drejtoi takimin nivelit të lartë, është era parë që u dhejse t'i apit një përgjigje shumë palë që krizës afgane u rrit një konsensus për nevojën që Afganistani mos lejohet të kthehet një stre për terroristët. Bashkimi Evropian premtoi 1.2 miliard dollar për Afganistanin dhe vendet fqinje. Ndihma do të kanalizojnë për mes organizatave ndërkombëtare që punojnë në teren. Deri tani Shtetet e Bashkuara kanë premtuar 330 milion dollar. Presidenti Biden tha në takimin e G20-s se paratë e ndihmave nuk do t'u jepen talibanve.